Zumbi. Je Majriso. Edhe të thuash një qindë mi herë shqyqyrë zoti që pëtakohesh me mu këtu në gjyqë, se... E njohem bolë njëri tjetër. Unë nuk mendoj mirë për ju e nuk presja sut mendoni mirë për mu. Sotën këtë shkretin këtu nga lagje ime për dëshmu se sa të fuqishëm jenë ju, se unë nuk u kujtes kam për tafër mi të mi, se jam një i pa zemë. Ha, bukur fort, përsa. Bukur fort, ju? Ju e një njështë me zemër, a? Po si e dhaj që amil beu të dyan të shkopit, ha, me det, ashtu është, janë dorën të ujë. Vëqë majni mirë, a? Ja, do t'ju duhe, do t'keni punë, nuk do t'keni qëtësi as në gjumë, po do t'ju t'merojnë edhe në nërë mitë sokolje, se fkosharje, sa e sa trima. Natën të vdekurit e ditën të gjallët, ferë do t'ju abajnë jetër, se nuk harojnë mërë gjithë ato të pafajshumë, që i dojit për zgjallin të kshatat gjilat pas, shkur me hi, ku do i shkelt? Dhe në gjokëtu, këtë më sili njërës këtu, unë bëna temen, mas më pyës një mas e s'ngrim t'ju përgjigjen, mas gjithë tjetër sa në them. As gjithë nuk duhe me dhe ne, e shikon tani o plak se kush po i merë në qafë? Pra na i përgjigjo ashtu si duhet në qofë se doj që ta shpëtosh atë kokën të ndët e finjur. Në gjë këto mërë zëtëni, se nuk ta kam frikën. E di se do të bashkëte punën tane edhe pa përgjigjet e mija. Bereni! Është të funi i funit, dhe shumë të thanë se kotë po e keshi për mbyt për këta burra. Pa shua bukën do të shkosha mas tyne, po që se do të më frishin, edhe për natë dë njërë!